Pra, shkumja e Kadezekës me Ibrahim Kelmenin te Jusuf Gërvala, Bardo Gërvala, për një është i pasërgushme. Nështë të pasë asë një informatë. Asë ka pasë unë të Turqi, asë ka pasë me të shkatë një qënë Kosovë. Por, shkumja tyne te Jusufi, masë një ka spiku edhe shokëta, ka spiku edhe Suzana, për të ka qenë papritër. Pra, A ka qenë djeni Jusufi të shkurje se tyre, dhe si ndodhi takimi, aty ishin, thu se ishin 15 persona. Absolutisht është e vërtetë. Absolutisht është e vërtetë. Në shtëpinë e Jusuf Gërvallës, me 17 janar të vitin 1982, 1982, po. 82, o shkue Kadezeka me Ibrahim Kelmenin. Kanë qëndu një kohë caktu më aty, ndërko Ibrahim Kelmen ka thonë, une du me shkue. O shkue. Pas dy orve, o dalë Kadezeka me abo një telefon të shoqes, se kishë pas me ndu që i kthejet atë natë, edhe den me njoftue të shoqen se nuk muna mu kjuson të prashyë se metat e Jusufi jënë kështë. Kur dalin këta, të hypë në kërë si që djetë, a përveç këshën qenë të eruit, në përcjelje, edhe i vrasin si djetë. Por që është të vërteta, dokument e gjithdojnë. Disa kohë para se me, u vra Jusufi, mu mërë një informat për i me tushit. Se me lidhjet në majke, mu e me tushit në majke lidhjet, u vlaj me tushit, ose për në Krasniqi, edhe një mërë, në kë, për momentin një kumë, emni ti, para sa dite o vdek, edhe merdhe një informat pej me tushit, një porosin, tjenit kujdeshëm, kom informatat sigur ta, se jom pregjadit ekipet për vrasin e një varë aktivitete aktivizve në diaspor. Posa qërisht është Sabrina Osela, Jusuf Gërvala edhe tjerë. Për këtë arsye, edhe Jusufi ishte i paralajmërum për këtë punë, se jom pregjadit ekipet e të ju duhet jemi shumë kujdeshëm. Kështu që shkumja e Kadezekës edhe Bardoç Gërvallës, Kadezekës edhe Ibrahim Kelmenit, natë natë të Jusuf Gërvalla dhe Bardoç Gërvalla, absolutisht nuk o konë ka botë ndo një bashkim. Aty kanë mund me kënë vetëm bisedime. Kështu që Ibrahim Kelmenit, unë s'po them, s'du me marrë shumë në përgojë, s'du me marrë shumë me njërë tinë, po ta shokë të tina, me cilë ka bashkëpunuën, si quhën ai, që shkujt një fakt një libër për tem, ky që njëri ka qenë me të tyrë. Ky ka qenë njëri me të tyrë. Vet shkumja e Ibrahim Kelmendit me Kadezekën të Jusuf Gërvalla, e largimi i Ibrahim Kelmend, dyër pa vra njerëzit, dështë tani më herajt e kombit, dhe vend shumë për dyshuë. Unë s'po thëma gja. Pasën e, aktiviteti ti ka qenë gjatë tanë kohë, gjatë tanë jetët në shërbim të diku jetër. Të kujtë? Po, pa asë të dyshim, në shërbim të konspiracionit anti-shqiptar slavë grekë, i cilë edhe sëdat punë e lunë. Ju lutem, këto e kemë pa gjithë konë, ku ka ndonë një nga tres, Ibrahim Kelmendi ka qenë. Ku ka qenë një kacafytje, Ibrahim Kelmendi ka qenë. Ishte orë një grupë intelektualve nga Prishtina, në Malmë të Suedisë, edhe ishte doktor Femi Agani, Milazim Kasinqe, Basis Qabriqe, kë Grajqevce, Bleni Mreka. Ashtu më duhet. Edhe, e kështë caktu shpinë, një shok i joni, shok shumë i mirë, sa dashtë, më ka qenë borë me u këshin hotën me e krem prejëzin e këta. Edhe ishëm të bisedua, top, top, hi një brem kërë meni. Me të të tjerë, ka hi një do, ku erë kërë, ku e ditë. E thashën sa fjalë, atër folin joni për e tyne. Tha, na jemi orë, tha në Gjermani, jemi orë, këtu jemi orë. Ka do që jemi shkue, ku do që jemi hi, aty ose për para, ose mrapa, aty e kene pasi brem kërë meni. I tjilë ka qenë. I tjilë ka qenë. Dhe tani doli e shkujtjen një shkrim, pa, betë vërtit të po shumë bisedë me të, se nuk e shoftë të arsujtë për marrë me një tijen. Tani, në u bonë zjetë Macedonin, dulë, humbi, Kërqova, fitoj Oskana. Unë e dolem, se për me në emë në faktin, dolem një shkrim tjetër.
Macedoninë fituan ata që I morën votë të popullit. Pse më mana me oskana me këto sen, qka përna duhet ato kacafyte ato nga trimen? Pse, njeri që I duhet, me, që I shërben dikuj, me bo gjithmonë për qamje nda shëtë. Nuk ta prejnë të shëmë kua. Masë u gjatë kjo, dhe me dhe këtë, për këta shëmëkori përgaditëm për shëtëm, shkurja atina, në jukë të Shqipërisë, kur Shqipëria u gjbë, se një viti 1997, nuk ka pun fajdesh. Ato e këmë spjegu e kam thonë, një të argumentumen. Notet e shtata ishte një pregadite për ta gjbë, për ta zhduk popullin shqiptar. Ky ishte shumë aktiv në jugi, në jugati me bandat greke. Shkun të libra, bandat e këte, bandat atë. Gjdo të kun që ka ndohë diqka, më vje keqë dhe po shumë, u përmene e amniti këtë rast, a përmesh, ky ka pas detyr, e sot ka detyr për me kryen, është pjesë e konspiracion të anti-shqiptar sa greke.